Nën kujdesin më të madh, sjellim performancën e përsosur të produkteve më të njohura. Ofrojmë inovacion, besueshmëri, efektshmëri dhe lehtësi në përdorim, duke u lënë në këtë atmosferë festive të gjithë kohën që dëshironi për të shijuar plotësisht momentet më të çmuara. GoTech, jeto thjesht. Kujdes, markat ekskluzive të GoTech shoqërohen gjithmonë me këtë fletë garancie.